E njohë unë prej shumë e shumë vitesh, Gertin, që të ri fare, si shnjohë dhe bashkëshorten e ti. Kam patur knajtësin të kem në emisionin tim, si tëftuar dhe si një përfaqësues, si një debatues elokuent, si që thash edhe më parë dhe shumë qytetar. Do të cilë vetëm një fragment nga emisioni paradokofshëm i fundit që a i ka qënë të kunë në drejt e për të rikëtyrë pastaj sërisht në studio. Partia Demokratike nuk i duhet vetëm demokratëve. Partia Demokratike i duhet gjithë shqiptarëve. Ashtu sikur që i duhen pa diskutim partnerët. Shtetet Bashkuara të Amerikës, partneri më i rëndësishëm. Partia Demokratike është në një udhkryq shumë të vështirë. A do shkojë përpara? A do e marrë përsipër këtë mision për të reformuar, rinovuar dhe jo vetëm në kast njerëzish, por edhe në mentalitet pune. Partia Demokratike ka një problem shumë të madh. Që besoj niset dhe nga mesajë, që Partia Demokratike është një parti elektorale. Por sot fushatat nuk fitohen me parti elektorale. Sot fitohet me punë sistematike.